Këtë e sërish në studio miqdashur, kemi mbritur në pjesën e fundit të programit, por edhe më speciale, sepse vërtet do të zhvillojmë tani një bisedë të këndshme me një nga aktorët më të mëdhenj të humorit shqiptar. Bëhet fjalë për artistin e popullit, atë i cili sa herë është ngjitur në skenë, na ka dhuruar vetëm buzëqeshje, ne i kemi dhuruar shumë duart trokitje. Bëhet fjalë për zotin Skënder Sallaku. Faleminderit. Faleminderit se keni ardhur dita ime. Mirë se ju gjeta. Faleminderit. Edhe ju respektoj për derën që më keni bërë që më ftohtë këtu. Faleminderit shumë. Ju lutem. Mirë, është periudhë festive apo jo, sot Sallaku, që gjatë viteve të karrierës tuaj besoj ju ka gjetur gjithmonë jashtë shtëpie. Mirë bona, mirë bona që e fillove kështu. Deri 10 edhe 10 nuk kam qenë në shtëpi, kam qenë në Itali. Po me gjithë gruda, se vetëm du shkoj asnjë herë. Të pandar. Jo, jo, të ndal. Apo 8-2. Ne shkem shumë mirë kur ka njerëz. Kur s'ka njerëz, si gjithë dhe jo. A ju ka bezdisur kjo pjesa e profesionit që për hir të ti u është dashur të sakrifikoni qëndrimin me njerëzit e dashur? Është pak ajo, po megjithatë artisti ka nevojë për spektatorin, ka nevojë për durtrokitjen, ka nevojë për buzëqeshjen, për respektimin. Prandaj, të gjitha këto lëvizje edhe në këtë moshë që jam tashti, prap i bëj. Nuk të rriqem. Në shtëpinë e keni dekoruar për këtë vit? Kush është marrë? Gruaja. Po kontributi i vetëm, të zotit të shtëpisë, cili ka qenë? Unë jam vetëm bendime. Vetëm ndima. Vetëm ndima. Më i bukurin që ke dhënë këtë herë, cili ka qenë? Këtë herë i kam thonë vetëm gjera kim tjera ti gjej vetë. Të mbetemi këtu, sepse unë di që rakia ju shijon, apo jo? Po, ta shtima si gjithë dhe jo, e po. Ka i gotë e du, pije drejtë që i thonë njënit, po pije me masë. E kene respektuar gjithmonë, apo ju ka marrë në një rjeda edhe? A i dhe jo, se ishëm tap, unë me masë e pitha, e kërkoj teke, ma japin teke, e kërkoj dope, ma japin dope. Në regull ishte. Ju vetë, keni arritur që të i kaloni masë? Jo, jo, shumë i kujdesu, shumë i kujdesu. Bi fjalla me që është edhe vit i ri, për vendë këto se rakim birë, vendë përdojnë për vit i ri, për dhe që si hapje, për i bje hapë gurmozën atëve i qeflive. Cili është sekreti i humorit të përjetëshëm të zotit Skënder Sallaku? Të si vjeni që i këzorë se ka një shpreje, kur folë shumë për vetë e mërzit tjerë. Ne jemi kurios, duam të dëgjojmë sa më shumë gjëra asot për jush. Po të thejmë dritën, unë e kam fillu me balet. Dukë që di, në Palat e Kulturës e Likel Mendi. Aty punova në balet, u mura dhe një qikë me akrobacin, pas taj kalova në stratë ku firit, kjo ishen 56, kurse në 53, e falë, 51, 53, në stratë dhe ku firit, isha profesionist, në moshën 18 vjeqë. 18 vjeqë, profesionist. Profesionist. Mosë rrët kishim dhe tyrë shumë të mbalë. Bishim të rrët gjithë Shqipënis, gjithë postat e kufinit. I pëshim që faqe. Hecim edhe në kom, me mushkat nga ku plaçkat. Po ishe një knaqësi, si shkëm fshatarit në ati kufitarit, ta mënë qendër në vend. Pra ndaj, një herë, në do dhe interesant, falë të të spjegim gjitha këtë njërë. Po tjetër. Unë qenë të i kom frykë. E ka frikë. Edhe unë. Ashtu va? Po, të me. I keni madhe aty ishe ullë, bëm, a i vetëm i herë, hau, bonin ishim gjithë, gjithë kofitarë dhe. Rrrr, 18 vetë këna hypi i pëmë. Nuk dishi ku të majhë, ku të majhë, a i rritë aty. Dhe dure i oficerin posë, së hajtë zbrisë, dhe ku zbrisë dhe bera te thash. Për para, pas taj. Për para, përse vitë ne gjithë, bëjmë qfakjet, përse ne. Për dhe në dhe këshu gjona nga i herë. Ju ndodhë që të bëheni shpesh nostalgjik dhe i riktheheni kujtimeve tuaja? Nga një herë po. Po me gjitha të njëri ju hecën për para, për para, për para, edhe mra pa harrojnë, nuk harrojnë, kujtohen. Pra daj, pasaj në pëngap, isha ushtarë më stratë dhe kufinit. Isha me rogë, fillim, pasaj ushtarë, isha kapter me rogë, mi hoj që në gradat mod ushtarë të thjeshtë. Mirë, të mbetemi këtu të kujtimet e bukura, sëpse dhe ne diçka do të servirim për mes këti materiali. E shojmë edhe pas pak e komentojmë bashkë. Mërdo.
ke të drejtë vllai mall. Na duhet patjetër një trim. E çfarë punë do bëj? Shumë thjesht. Do t'japim palët, do shkosh në qytet e të bësh pazarin. E më kaq, kaq me birë, kaq. Sa bukur. Never çon. Çu na hanon dhe never çon. Prandaj jemi këtu. Kemi 20 vjet që qajmë shkudim flokët, o çun. Prandaj, me modesti, për e quaj vetën burë heroik, se ja. Duke hequr rrugës, më del një shok për balë, dhe si zakonisht do të më pyes, çfarë ke bjerë kështu? Unë për shembull do t'i them Dardha. Mirë, po Dardha e ka bishtin mrapa. Prandaj, mirë, po i fusë në për xhepa dhe heci me kujdes. Shikoni sa ju që më ndjerë. Jashtë. Dijoj. O mësuese! Më falje, këta kohë nuk e ka përfunduar vazhdim pak më poshtë. Sa pun kemi ne? Më faftë, goja, më faftë. Po, me asë nanin tim, qëfar do të bëhet? Asgjë, nuk do të kaloj në aneks. Po, po? Në prodhim? Në prodhim, grua? Efektin e dhanë, sepse tek sa po e ndishtnim, zotë Iskander më tha, sa i pashëm pas kam që? Dhe të vërtet kam që i pashëm. Në atë kohë, raportin me femrat? Ja, ja, ja. U bëshe mua betë, pa të lutëm. Ashtu? Jam lidhë me Vitorën shumë kohë për para. E më ka kalu jetën, gjithë jetën me te. Pra daj, aty e kam pas gëzimin. Kam dy fëmi. Me jetë gjatë. Njëri më i mirë se tjetëri. Denisa është goca, Fatosi janë djali, i kom shumë të mirë. Kemi mërdan e kom, Fatosi ka dy fëmi. Jeni më tepër baba apo shok për fëmi e të vaj? Baba. Unë ju knaqe më tepër me dy mbesat që i ka djali. Njëne ka ishte një vjecë, tjetër e ka, nuk e ka të për Denisa, ka i dot me i përben vjecët. Kurse goca, Denisa ka një djali. Unë knaqe me fëmi të me një. Po, si mund tjetë autoritarë, sepse dhjetë që figura e babajt është aji që hynë në derë dhe që respektohet më te, por si mund tjetë autoritarë një babajt cili me profesion është aktor humori? E pra, një ka një gjëtë bukur me nipin, se që bëndi hudhin një që kanë tonë këtu një shpia e, atë celulaj, në halakat, edhe në dhejnë u i bërtita ati të zdikë, kontrolo vetën, a i neti tha, qeshe, pse qeshtës, edhe e gjysh, ti më me qesh ka të thonë. Mirë, cili nga rolet, e di që e këtë në të vështirë të ndani, ju ka shivuar më tepër? Ta shivu këm pas shumë rolet dhe vjen kejtë se gjithë rolet jenë si puna gishtave. Të gjithë dhomi një soj për i dashmi i prej. Po, unë du me të nga dru një qëfaqe që i kina dhanë në skrapar. Mos arro atëherë ne, shkëshim, jo për qytetin, për edhe fshatër atje ishin të fshatër. Edhe në ato skrapare kishin një natyrë quditshme, të pritësin një zërën ishtë mirë. Ne ishim me stradë e Tiranës edhe në damë dy nga dy. Unë me Arjan Milukën të dy ramë ka një plakë simpatikë. A i plaku sa nga pa dy duhurë të në qafë, të që, a manë, thamë, bëdhë një numër, thamë, sa t'ja kaloj, thamë, vlajtë ti ma tamë. Kështë shpinë, përbalë, të. Morë Arjani vertikalë, Arjani framë vertikalë, hajde këto hypë tu, vertikalë këtu, këj gjithë kemi a bëjtë vlajtë vetë. Edhe tu pika i gotë, ma të plakon. E pysun, sa vjeqë jetë, a i 80, shumë mirë, sa fmike, 8 djetë. Po që moshë, të vogënjën e ka maj manë se djalit. Plaku ishë gjithë. Po vajzë, zbera dota. Po plasë shpirti për një vajzë. E këshu e ka, zotërat e tha që fëmike, një e gjusë, thashë. Si një e gjusë, thashë. Kam një djalë, thashë, kam në grunë me barë. Po mirë, qëfar do bëjshë, se qa qefike, e di sekretin, thashë. Dhe bëj vajzë, si tha e di sekretin, unë 50 vjetë i martohën duke di ti e ditë, o do ma thuaj sekretin, thënë s'ka, më vërë, hajde për të mirë, hajde për të mirë, o do ma thuaj sekretin, e kështë të nëmëndje? Betë aty unë, edhe një moment, o do ma thuaj stop, do të themë, unë gre plaka,
Ma se thuaj, tha. Se do na bëj me barë në pikëri. Episodet të tilla besoj se kujtoni plot, plot, përderisa keni qenë në kontakt drejt për drejt me publikun tuaj, madje keni shkuar edhe për shtëpitë tyre. Megjithatë, këtu në këtë studio nuk jeni vetëm për këto pyetje që unë mund të realizoj, por ne kemi një rubrikë speciale që juve sot ju vjen në formë surprize. Bëhet fjalë për një intervistë me 5 pyetje nga një person i dashur, të cilin ju do përpiqeni ta gjeni përposa të na ktheni edhe përgjigje. Urdhë. Okej? Okay? Gati. E kemi gati pyetjen e parë, shohim. Të pesta pyetjet i ka bërë një person i dashur juaj. Kujdes, duhet ta gjeni se cili është. Në rregull? Në rregull. Okej, okay, shohim pyetjen e parë. Mendimin e regjisë. Ke kërcyer me shumë grave vajza, cilën partnere do të veçoje? Unë kam kërcyer shumë me femrat baletit, me topërës, me të estradës, me një, po më mirë që kërcej me gocën time, s'kërcej ma si botë. Me vajzën? Me vajzën. Napoleonin, apo në një valet tjetër? Gjitha, gjitha. Vajz, valet, tango? Valet e Tiranës jenë komplet gjitha. A i keni bërë në një mini kurs, kur ka qënë vajza vogël, për të kërcyrë? Jo, jo, kërcej të vetë, a ishte e talentume. Me gjithë nuk u rritë mosha, filloj u tërhoj që nuk kërcej ma. Ma dhe ta shilë, në gjdo dasëm, në gjdo mëromi që kemi ne, ne kërcej më gjithë. Gjithë familje kërcej me. Normale? Gjithë familje jëtë, vetëm qef, në kaj qishë. Ne edhe kom vjene një me dhëllë e haber, si që ka dalë me sësë mërë. Kur mblidheshit më shpesh për trujeza kështu, për dreka, për darka familjare, më për para, apo sot që edhe ju jeni më të lirë? E, ta, unë e vazhdoj herë, herë tjera, s'kina pasko mu, se e thatë që në fillim ju, jo në shpi, se do shkishe fillon darkë, fillon martu njani, martu tjetëri. Më të që kishe qefi, gëzime këto, në menene. Ta shti shumicën e darkave e bëjnë shpi. Në shtëpi? Shpi. Kush gatuan, zëja Vitore? Vitoria. Në duke të me shqiptmet, pëso Vitoria, po ajo qatë e bërekun e Tiranës, që i themi një bërek me qumësht. Me qumësht. Ashtë orarë dreket, anë i mirë. Oke, shkëm të pyetja e dytë? Një minut, edhe i herë. E di si thot Tiranës i kadaifit? Ja. Më shes fyti. Po hacudës. Se dy, se jam Tiranësa. Kaldëram gjeneti. Oke, shkëm të këpyetja e dytë. Nuk e di. A një, a e gjithë unë që i për Denisë që i ka boja? Tani nuk më dhe një alternativë. Do të shojmë të pesta pyetjet, edhe pastaj në fund të fare, do e kuptojmë se cili personi ka realizuar, nëse është, apo jo, a jo. Dikur ke thënë që Vitores ja ka mësuar të gjitha, tani jetë me këmë të veta. A vlen akoma ke shpreje? E përdoru këtë shpreje, se Vitoria, përvinë që ka qenë një ka akrobatët më të mirën që pikë, Vitoria edhe shkrunë. Ka bëhë 10 libra dhe rejtë ashti. Për të cirku, për muë, për gjithë, për gjithë. Vitoria shkrunë shumë mirë. Edhe pysi mu, për të Iskëndër, tha, mu ja kom së gjitha, të hejtë që me kom të vetë. Nuk e një bëjmo. Pra, vazhdo në akoma që ta përdoru është të shpreje. Po. Cile është pika më e dobët e saj që ju jeni përpjekur ta ndryshoni? Flet shumë pak. Flet pak? E. Ne i nëmë sumë prinë skenës, dojmë shumë, si da mos të që një më ka prishtë në veshje, vetëm, aja, pa. Tani flet pak, apo flet me zëtullet? Me zëtullet. Me zëtullet. E ndryshua dhe i diku me kalim në vitave? Ish pashtu flet. Vetë ta që i ma mbledhë i qikë. Për pare e ka pas mbledhë. Oke, shojmë pyetjen e tretë. Pyetja e tretë nga i njëti persona, janë 5 të tila. Në ke thënë gjithmonë, si Vitoria nuk ka madje, po të kisha 2 si Vitoria, do isha më i lumë tërë. E kemë këtë mëndje? E kome, ashtë mire. Po që do 2? Dhe kote, në të zhjen janë me tjetërët. Nësaj, nuk o punë se sejmi ne në u bo. Ne në ka lënë zotin e vetë dyve kështë. Në të gëzim vitëm për këtë moment. Êshtë e kështik tërtari me një të shokë. Mjesë i madhe sportit. Mjesë i madhe. Në bod edhe një takim vipash. Edhe unë me Vitorën.
Edhe e pytin ai e speakerja, e pytin kreshniku, anë qojnë e kreshnikut, që është burri për ty? Ajo është me origini italiane, e huj. Filoj, është djeli, dhe, për bu. Është jeta, për bu. Është gëzimi, për bu. Qa tha, jo, zot, marroj. Jalë të nga, jo. Mëse pyti mu, që është tha gruja për ty? Dhe? Mjes për mjes të atë shof, thash. Hapë sytë, si u gëdhin e vitore, mirë faleminderit. Kjo gruja për mu, ta shti. Para jeta, bët vetën. Më bani mund që të jeni zën, po të jeni zën keq. Edhe cili nga të dy ka folur i pari? Unë kom folur i pari. Nuk e doroj. Pse, e ke pasur vetë fajnë? Vetë fajnë. E borë për Sipru, gjitha. Edhe kur bëjnë gabim, u i borë për Sipru. Unë e kom bëjnë gabimin dhe pap. Çfarë raporti, shkëlqyer. Unë nuk kam fjalë tani, kështu që shkojmë te pyetja e katërt. Bojë me pyetjen e katërt. Shohim pyetjen e katërt në ekran në këtë moment me ndihmën e regjisë dhe kuptojmë çfarë pyetje. A ke pirë më cigare? Si është kjo punë? Heve i gocë, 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 ma burë shpjetin. Mu vizitova këtë doktori, mi shimë zi, mu shkëdit për i dohandit. Edhe më thoi, doktori, në mos vi, mos më ja këtu, më anë, thot, ti, thot. Se ti duhet të lësh dohandin në sekundë, thot. Të të vi turp, thot, jetë titular, artist. Që ishë ndalë njëzit këtë dera të shofin e qeshin, ti e lapi dohandë. U që e dite... E ke lëm? E me qëtë drejtë, që datë e thoti? Së di? Me një prilë, ditë rrejnë ashtë. Seriozisht? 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 U bo nënë muaj që se kam fëtë në gojë. Që në një prilë? Që me një prilë dhe drejtë. Nënë muaj. Nëntë muaj që nuk e vini më në gojë. Ja. Edhe jam pasëru të. Sa vite e këni pyrë, reshtë? Dhe, e di si e këm pi. Unë e këm pi, nuk dishe se sa pishe, me thonë dhejtë. Se ne, kërë qeni herë në Gjermani, duke pi cigare, në rëshë një në tërë, e Gjermani pi të cigare, pa qëtë e i me ju është gjinaf, më të bërë është t'ju vizitojsh. Ju nuk dini sa cigare pini, tha. Se edhe jepni edhe merë një vetëm që dini, tha. Kërsa unë marë paqetën, tha. Në qofë se pi, se më ka thonë doktore, tha, me pi edhe cigare ditë. Në qofë se pi 4 para dite, pi 6 pas dite. Në qofë se pi 5 para dite, 5 pas dite. Nuk e kaloj, tha. E kishë me numër? Me numër 10. Po, ju ka lindur si domosdoshmëri prej stresit, prej ngarkesës së punës, apo prej miqësisë, shoqërisë? Jo, ti s'di gjë, po unë kam qenë sportist. Kam qenë kampion i Shqipërisë në mundje. Po pse pra nisët cigaren? Po bëra gabim pra, ti prandaj gjë. Okej, mirë, rregull. Në vitin 60, në 59-60 u kam qenë kampion kombëtar. Në 60-të u bëjtë Ballkanjata në Bulgari. Gjithë ekipi kombëtarëve që ishe 2 vjetë kampionu, shkum në Bulgari. Pa atje ishe një organizim burgës në qyte, qyteti që u bëjte kampionati. Aja ishe afrë Turqisë. Edhe ishe një salë e mëve, 6 tavolinë, se 6 kanë qenë Balkanë e të herë. Po, shtetet pjesë marësa. Ishte A, Albania të vëllinë e parë, B, Bulgarië të vëllinë e parë, vite Greko me rratë, dheri ke i gjashti. Po unë me qej ishte periuda që unë ishe edhe sportist, ishe edhe akrobat. Unë aty në klub që hyshin e që hashin bukë, pushonim, unë hyshin me duër këshu, të hecë, ka me tëllë. Një ishe gazetar italian, unë amëllu më smejaj, unë smenë. Edhe më sarra me të thonë, në 60-ën e nuk dishim një fjallë të ujë. Edhe nuk të bajte me mësue me të tira një. Për njërë të sistemet. Unë i kam e të ledzuar me të gjuar se nuk kam qënë. Edhe vitaj, ujë që ullë kështë të horër bukë, ajë, bon apetit. Ajë, pa thash. Iko e, prapë nesmën e, bon apetit. Qëm gjeti, qëm gjeti. Qëpëm të të? Thash, më dukët se këtë do më prezentu, thash. Vjen darkaj, bon apetit, skëder salat. Edhe i thejmë ati, trejderi, kështë më rruja shteti, jo. A mëndë, thashe. Qo po më thotë? E, që më thotë, dhe më vdikja më rrë, thashe. Pse, më pytë këshu, vje këmë për ditë, pa që të thotë, dhe? Më thotë bon apetit, pa ti që i thashe, fundë më skëder salat. Ja, në skëder, bon apetit, dhe?
do të thotë të boft mirë. Edhe unë ta shik pres u ul gazetari italian i para. Më dhe unë qefa i qikë shu, edhe shkova pri hera të kaj. Bon apetit, u në gremë kovaj, shkën e salaku. E ruajte. Okay. Shumë më bukurishte. Shohim pyetjen e fundit, që nga 1 prill 2013 nuk e pimë duhanin. Kush është vajza më e mirë në botë? Kush është vajza më e mirë në botë? Për mu? Pa. Për ju janë pyetjet. Pa, për ju janë pyetjet. Janë 5. Kjo është e fundit. Goca. Është vajza juaj? Pa, vajza Denisa. Pse është më e mirë në botë? Është më e urtë, më e mirë, më punëtore. Çka ka që se kemi të tjerat? Ha? Keni, ju keni, pa për mua jo. Gjithë e konë ka jo. Më më plëtësot dëshirët, gjithë në gjallat. Qa të duhun, ajo... Bëndurata? Po, vazhdimisht. Mine ka dhe jo. Qovë se në rejdorën këshu, ku futu këshë futu edhe pile këshë në gjepi. Zdesha me jam ora, pa hajtë mësë me i pri shefi, të shë. Që të thotë se ju e veçoni, e doni më shumë se djallin? Ja, i së i du. Po kjo, për gjithësi, vajzat bëjnëze. Si të mos me babëllare. Janë për këdhelura. Ja, janë për këdhelura. Kurse djali e rrugë dashuri, respekt, po nuk e demonstratë. Po cilin nga të dy ju kanë ndjekur më tepër në shfaqe? Të dy. Të dy kanë qenë... Që ju vinin pas, ju më diqnin me vëmëndje, ishtë fiksuar kështu, ju bënin kritika. Jo, ja, si si është puna. Unë shkojshë në turne me estradën, me cirkun edhe me estradën. Kurse Vitoria, vetë me cirkun. Kur shkoj shohu me cirkun, i meshim të dy fëmijët me vete. Kur shkoj shohu me stradën, Vitoria me cirkun, ajo merë të njën, unë merë shë njën. Indanës. E sakrificë ishte. Të përdojsh, me një herë nuk gjeshim djali më sfaqje. Ku ka hi, ku ka hi, e kështë zonë gjumi ke plackat. Seriozisht, po, që ku është këtu. Ishe edhe sakrificë, dashuri, respekt, pa dhe sakrificë. Vajza ju ngjan më tepër juve? Më si temperament po. Që të thotë që ka trashëguar këtë pjesën e humorit? Po, ka, jo, edhe djali ka luajtur në skenë shumë mirë. Ka luajtur, të dy kanë luajtur në skenë. Tu ishin të vegjël, pasi nuk ndeshën. Unë të ndeshëm e fut djali në institut të artartëve, jo, jo. Më fut të në institut të fizikulturës. Edhe sot është pedagog. Pedagog. Kurse goca, e një mund gjutë e huja. Edhe sot është ke banka botore. Mirë, i kam të dytë mirë. Atëherë mund t'ju përkthem se çfarë do të thonë buon apetit vajza. Atëherë. 5 pyetje nga cili person? Nga Denisa. Të shohim nëse e ka zbuluar apo jo. E kemi tani pikpyetjen dhe pasaj fshihet. Denisa Bilali është vajza e zotit Skënder Salaku. Ne e përshëndesim dhe falenderojmë shumë për bashkëpunimin. Faleminderit, po, doni Denisa Bilali. Po, Denisa Salaku, mi e, po tani. Vajza, si tani ju Tironësit, ka ikë në punë të vetë. Ka ikë në punë të vetë, pa. Mirë, keni qëlluar në shenjë, ndoshta ju kam bajtur me hatër, sepse dhe pyetjet ishin disi të thjeshta për t'ju quar tek Denisa, tek vajza, sidomos kjo e fundit njerë, se kush është vajza më e mirë në botë, më e preferuara e babit, ishte pikërisht. Jo, masa da të thashe dhe njëherë, mu më kënaqin Teja dhe Fjoda, dy vajzat e djalit, është njëna me bukur se tjetra. Se ato dhe djalit dhe nusë e djalit, Fatozi dhe Eka janë të shumë simpatik të dy. Të dy vajzat janë asë zotë qasë vajzat. Bukuri, ama ato knakje mu. Kurse ke Denisa, me të shokje me, se sa i të qëve të i dhejtemi dash ati, kam një djallë, Marvin. Edhe ajo është mrekullu e zotë. Të tre këto, në qofë se du unë njëri botë, Më të e për du të tre. Jo, kam bushur jetën plotë gëzimë, një prit, edhe besa tuaja. Mirë, do ndalemi sërish të këpjesa e roleve, sepse unë di që ju keni disa këshilla për t'ja dhën atyre artistve të rinj që janë në fillimet e karrierës së vetë. Cilat janë këshillat? E para punës t'jetë korrekt me punën, me orarin, me gjithka. T'jetë korrekt me detyra t'je për regjizori. Të pregatitet më tepër në shtëpi se sa në prova aty. Kur të vi ta kënaqin e regjizorin, edhe varet nga mënyrën se si interpreton, si krijon, më pëlqen mënyrë
të beft ai aktori mirë që krijon në skenë. Duhet të ndjekin shumbuj që thotë të marrin pika referimi artist të tjerë të mdhenj? Mirë është, për shembull. Nga eksperienca juaj, si rezulton? Për mu, duhet mi një gjutë vjetrit. Duhet mi një gjutë se nuk humas jo, vetëm përfitam. Prandaj, temi, prandaj nga këto anë, nga këto anë. Për shembull, ku punon, kam pas një regjizor, Mirlaç Luarasi. Ai ka qenë pedagogu më i mirë i imi. Falë kur isha 20 vjeç, të me stadë të Tiranës, isha i detoru, ai atë e stadë të Tiranës, e bëndë nësë me qenë institutin artë të jarteve. Ne bëshëm të fodin së këndik, bëshëm pantomima, bëshëm gjitha, që kanë aktoret. Unë kisha një defekt, unë kur fërë, i haja fjallet. Isha i detoru më atë, t'i lexoja gazetën për ditë. Skënderi i hëngre fjallet, e prapë i e më mirë, thë, edhe i unë dhe, skënderi, prapë i hëngre fjallet, edhe sënë. E disi e shpona, thash, erdhe pa mjesë, nuk ishe qërhajshë, hëngre fjallet. Punë e vazhdushme, stërvitje, edhe jerëzë, vetëm kështu mund të kesh sukses. Por... Ndija më faltë, dua... për të ndërë presë. Në qovë se aktori, akrobati, klodi, që meret me këtë profesion, po nuk punoj me vullnet, po nuk punoj me pasion. Me dëshirë? Me dëshirë, asiherë nuk të realizoj ati që kanë shpirt. Në optikën tuaj, si duket sot arti në Shqipëri? Sidomos e kanalizuar tek pjesa e aktrimit e humorit. Tashi, ka një jo, tashi ka më lirësi të bësë qëmë dushë. Atëherë edhe aktorët që luajnë sot duhet të punojnë më tepër për krijimin e figurave. Unë nuk jam shumë për më vesh, jo për makiazhi këtu, jo për këtu, jo këtu. Bi fjala, unë gjithë tjetër kam vu pak, i të mistejke, i jam kështu, me që dhejmë. Unë duhet që të më shifte të syrë, që të kontrolloj salën, që ta di kush reagon, kush nuk reagon. Një i rast. Një rast. Të fundit, sepse jemi në limitet e kohës. Pa tjetër, mund të ndajmë dhe këtë. Ta them dhe këtë. Kë rruga barikatave, një oficer nga ljarkë bërtet, Skënder! Skënder! Unë pasha ka njëri mëra pa, si e thë shvjet. Një minutë, një minutë, e edhe një duhet të më qafë. A më bërë me në thë? Me të kishën. A më bërë me në thë? Fjale parë që themi ne, si ftyrë pa. Po kështu nuk kujtë. Si emër, ja. Me do, po më duku dajte, me do. Ma menë thë, kur këtë dhe të faqim kukës, po. U kom qenë këra dha 5, ta bërë me dorë, tim për shtete, pa i zotë t'i ere. Na me t'pudhi herë, dhe gjeshi vetë, zotë, dhe du t'a njifshë, dhe të. Ama, kjo është një dashuri shumë e madhe, që besoj ju a ka dhuruar publiku shqiptarë ndër këto vite, zotë Sallaku. Dhe ne kemi qënë me fatë që kemi pasur artist të këti kalibri, sa jo. Faleminderit shumë. Faleminderit për jush. Për këtë intervjist të këndshme, për këtë biset shumë të ngrotë në këtë studio. Ishte knajsi. Jo, faleminderit dhe për jush, edhe personalisht për ju si vajzë. Faleminderit. Edhe kombiko, fletë shumë mirë, shumë bukur, komunikon, edhe të qesh ftyra. Faleminderit. Kur qesh ftyra, qesh shpirti. Faleminderit. Ishte mënyra me ëmbël për të mbyllur transmetimin tonë të drejtë për drejtë për sot. Miqdashur, faleminderit që na keni ndjekur. Së bashku, takohemi vetëm nesër në orën 10:10. Kalofshi një ditë mrekullueshme, një javë sa më të mbar. Mirupafshim.